është minderi i pejgamberit aleyhissalatu vesselam. Nërsa këtu është mihrabi e pejgamberit aleyhissalatu vesselam. Këtu është mihrabi e pejgamberit aleyhissalatu vesselam. Nërsa këtu janë shtëpia e pejgamberit aleyhissalatu vesselam. Këtu janë shtëpia e pejgamberit aleyhissalatu vesselam. Ky vendi këtu, ky vendi mes shtëpiave pejgamberit aleyhissalatu vesselam dhe minderit të tij, dhe një mbejt dhe tjeshtë kohë, është për kohë të dhe gjenit. Gjenit, shprejnë.